Klubi i basketbolit Prishtina e ka fituar për herë të tretë Ligën Ballkanike, derisa në finalin poshtë i merr Kur El Limassol. Ndërkohë, dy ekipe dyshohen për trukime dhe ka gjasa të përjashtohen nga liga e parë, ankesa të shumta në Superligë dhe tentim për solm në një ndeshje tjetër. Kështu mund të përshkruhen ndeshjet e javës së fundit në futbollin kosovar. Në anën tjetër kemi një futbollist nga Prishtina kampion të Gjermanisë, ndërsa veç kësaj në ndeshjen kundër Werder Bremen Granit Xhaka shënoi edhe gol në fitoren e lartë 5-0 të Bayer Leverkusen. Për këto tema, sonde kemi këta tëftuar, sonde me neve në studio është qëndrim Kida, trajner i Malisheves, është për herët parë në Sport Show, mirësejle. Urime për rezultatet fantastike kohet fundit. Me neve sonde është Arben Zeqire, analist futbolit, Ben mirësejle dhe. Me neve është Alin Sadiku, gazetar dhe komentator, kolegu jynë, edhe nga Spania, këtë qenë disa ditë, sigurisht do të lasim për të te, mirësejle dhe Arben. Dritor Natifi, kolegu në gazetar, dritor, mirësejle. Mirësejle që. Eksperti referimit me neve sonte, si shdo e tjetër të djelave Petrit Hadre, mirësejle dhe Petret. Jo gjeta, faleminderit. Klubi basketbolit Prishtina e ka fituar Ligën Ballkanike për herë të tretë, ata e mposhtën në finale Merkur AL Limassol. Bardhe Kaltrit kishin një fillim të ngadalt, por që në fund ja dollën të triumfonin me rezultat 72-67. Prishtina barazon rekordin e klubit bulgar, Levski Sofia me 3 tituj të Ligës Ballkanike, ndërkaq kujtojmë që Prishtina e kishte fituar këtë titull 2 sezone në vitin 2014-2015 dhe 2015-2016. Për ndryshe, kjo ndeshje është transmituar direkt në platformën Art Motion, ndërkaq po e pyesin drejtoren për këtë sukses të sigurt Prishtinës në krye me një trajner nga Kosova, cilat janë përshtypjet për këtë triumf në Ligën Ballkanike, titulli kampion për sigurt Prishtinën. Drejt me thonë, beta gati t'ju vënua dhe për emision t'ju i vërcjet ljujen. Sakt. Dhe ko marrë minutat e fundit kërkoj falje, po ja ka vlejt janë emocionet pa përshkushme. Unë mendoj se Albert Sulejmani është duke bo një punë shumë të mirë, bashkë me Andinin, edhe përkrajnë sigurisht të stafit me Blerantin edhe shumë tjerë që janë aty në klub. Është një sukses, mendoj, jo veç i Prishtinës, është suksesi gjithë Kosovës. Liga Ballkanike ndonë se nuk është ndër ligat më të moje, por në nivelin spa ku rajonal këtu, ku graviton geografikisht edhe shteti jonë, mendoj se është një sukses shumë i rëndësishëm, është një fitore madhe, prapë të them, jo vetëm i Prishtinës, po e gjithë Kosovës, edhe besoj se si e shkruan një status pas disa ditve, kogja zymëtësi është një lajmë shumë i mirë, edhe një arsye për me festu, pëse jo. Arlind, një koment? Nëse kem brime pa... S'kom brime pa, po kom brime pa para 7-8 vjetë kërë e patë fitu për ertë fundit, bile pa ta qenë edhe pa ta përcjellë Prishtinën gjatë të rrugëtimit, dhe po në kujtohet sa shumë e pa të mvlerësu në atë periud Balkan Ligën Prishtina, si vjetë nuk është që e kom përcjellë shumë, me gjatë të i urej shumë sukses dhe urime gjithë Prishtinës, po ashtu e Kosovës për këtë titullë. Mirë, rikëthemi të futboli aty ku kemi më shumë për diskutuar, sigurisht, i shojnë fillimisht rezultatet e javës 29, pastaj zgjerohemi në analizë. Prishtina Gjilani 1-3, Drita Liria 4-2, Fërënikeli 7-4, Balkani 0-2, Duga Gjini Lapi 1-1 dhe Fush Kosova Malisheva 1-3. Me njëherë pas, do të shojnë edhe tabelën dhe rënditjen e fundit, aty ku sërish prind Balkani me 59 pik në pozitën e par, e pason Drita me 57 pik, në pozitën e dytë është Lapi në pozitën e tretë me 55 pik, pastaj Malisheva me 52 pik në pozitën e katërt, vazhdon Prishtina në të pesën me 20 pik, 37 pik ka Dugagjini në pozitën e gjashtë, në të shtatën është Gjilani me 33 pik, 30 pik ka Fërënikeli 74, 10 pik më pak se Fërënikeli ka Fush Kosova dhe krejt në fund të tabelës është Liria me vetëm 10 pik. Trajnerër kënë rezultate fantastike, si që dashë në fillim me Malisheva, ndiqka që ndoshta nuk është pritur diri në këtë mas, se e nashëm rezultate dhe pozicionimin aktualisht stabil. Vendi 4 për Malisheva, 16 fitore, 4 barazime, 9 humbje, 52 pik. Kemi bo një rukëtim të mirë, edhe pse gjithmon ka vend për ma mirë, së do mos të 3 ndeshët e fundi, 2 ndeshën shpe me Dritën edhe me Dugazinin, edhe pse kemi pas performansja zakonshme, s'kemi mujtë marritë. Ishin dy barazime? Ishin dy barazime, s'kemi mujtë me arritë të fitoret, mirë po gjithës e kjo ndeshja sotit në këthen të fitoret dhe në këthen përseri në luft për tri vendet e para, në gjithë cila ne po mendojme vazhdu me punu edhe me bo paracitit mira.
Rezultatet tonë si janë rezultatet mira, janë si pasojë një grupi fantastik që është i futbollistëve, një grupi shumë mirë të stafit të trenerëve që bashkëpunojnë me mua. Mirë po edhe një meritë e zakonshme kanë edhe kryesia, cilët na kanë dhënë besim edhe po na ofrojnë kushte shumë mira që na me mujtë me bo punën sa më profesionale dhe me mujtë me arritë deri tek rezultatet me kollush. Po kush konkretisht është qelësi i suksesit tek Malisheva? Në fillim të sezonit nuk kemi prit një Malishev e cila thuaj se në fund, sepse kemi ende gjiro, por me qenë aktualisht në pozitën e 4 dhe është kogja sukses. Atëhe Malisheva është viti 3 që është Superligë dhe do mëzdosh ne nga përvoja dim që vitet e pare në shumë shtira për me mbjetu, për shkak se konkurenca shumë e madhe. Ata kanë arrit me, përveç që kanë arrit me mbjetu, kanë arrit edhe me seleksionu një grup shumë mirë lejtarve, ku prej sezonet fundit kanë qenë, dhe më thonë, 10 lejtar cilë të largu, momentin kërë është largu trenirë Bilbil Sokoli, kanë qenë edhe 10 largime të lejtarve, edhe kanë metë kësështë disa lejtarë të ri, mirë po që kanë shumë potencial edhe kanë shumë kvalitet. Prej se kemi marë na, ndurë dhe më thonë, qëllë si suksesit, unë përmendoj që është puna edhe kvaliteti lejtarve, cilët janë zakonisht mirë edhe profesionalisht po punojnë, mirë po kanë edhe kvalitet edhe potencial, cilën ne po munduam me menaxhu edhe me shfrytëzu sa më shumë. Apo është vështirë me i apliku sistemet e lojës që po i kërkan? Se ndikon shumë faktore, e dim, fushat janë ndryshme, erë me barë sintetik, erë barë natural, apo mundesh me apliku sistemin që dëshiran? Po, sistemin cilën ne dojmë, do mund bazohet në basë kvalitetit letarve që e ki dhe të grupit që e ki. Edhe ka dashë zoti që aty kemi potencial edhe kvalitet ku ne mujmë më apliku edhe solim pozicional, mujmë më apliku edhe kunde solim edhe pra të arsye, po arrim mi për 7 taktikisht zdo ekipi më varët për mënyrës të si lujmë edhe kvalitetit edhe ekipit kunde shtarë që kemi, kështu që ka raste kur po bazohem ma shumë mbrojtje ma të fëqishme edhe po presim kundesur, më ka raste kur po duhet tash po në mbrojnë edhe ekipet, po duhet me lujtë edhe një sëllën pozicional, mi po ketë këto po në lejanë ma shumë kvaliteti i lejtarëve cilët e kemë edhe po mujmë me menaxhu në disa aspekte. Trajnerët të ri në mosh zakonisht kanë ndoshta pak probleme menaxhimin e futbolistëve. Si ja keni dalju? Atëherë unë lidhën time me futbolistë e kam kriju në atë aspektin që unë shumë pak ku ma herët im konë futbolist vetë dhe di realisht edhe si ndijin ata dhe nevoja cilat i kanë. Mirë po realisht nuk kom qef me ndi vetën si unë jam trener ata e futbolist. Madhone ime me ta është e lidhën e gjithmonë në respekt në dërsjelt. Në momentin kur në kam qenë në dim trener të Malisheva, kom pas një respekt tja zakonshëm për i futbolistave edhe unë i kom respektua e zakonisht shumë. Në dërsjelt? Po në momentin që kom kalu si shefi stafi teknik, atëherë kërkesa ime vetë me ka qenë që unë kom e vazhdu mjë respektu edhe ma shumë, mirë po presë që edhe respekti ju i me qenë dajmeje, edhe absolutisht kur asë një problem dhe i tash nuk e kom pasë, edhe jam shumë inderun, e me njëve se si ata më respektojnë, e respekti ma i mirë për mu është pa që i jam rëndan fushë. Jeni tash më rigorosë se sa atëherë? I tash jam më rigoroz me kërkesat, mirë po nuk më kanë qitë alonë në pozitë kesit që me mona i vendim drastik kështu që na i denim adi shkap. Gjithë shka është në relacion shumë normal edhe ne jemi aty si familje. Normal zdo familje ka regula edhe lehtarët po i zbatojnë ato, kështu që jam shumë i lukët. Ka shumë presion, a është shumë profesion i fështirë, konsiderot si ndër profesionet më të fështira? Është profesion i fështirë, përshkak se nuk kemi kohë me pushu, edhe gjithë ditë duhet me punu shumë, me bo analiza shumë, me përgatit servitje shumë, me hulumtu shumë. Thinja të shtu. Edhe nuk ki... Jo, për momentin që ndronë mirë. Pas 2 vjetë e këshu, nësë është në stop. Këtu rezultate s'ka shansë. Nuk kemi ku asë me mendu për me undalë, përshkak se futbolin nuk të lenë me jetu për ata që ka ki bo ma herët, mi po për ata që ka kemi me botash. Kështu që gjithë mund duhet me qenë në punë edhe në koncentrim për ndryshë një gabim ma i vogli që t'jashtë. Kanë shumë për masë. Oke. Ka ndryshuar objektivi Malishevës gjatë rrugës edhe ku synoni ta dërgoni në skuadrën? Objektivi Malishevës, objektivi klubit ka qenë me bo një grup të mirë, me qenë konkurent në ligë, dhe sa me kohë ne kemi po si kemi potencial edhe për pozitat në altë, nuk është objektivi do mësë dëshumë Evropa, mirë po nëse ne arrimi që... Jene shumë afer si mësë tjetë?
Nëse ne mujmë arru me dërgu Malisheve në Evropë, atë do të jemi shumë të lumtur që ky grup i lojtarëve me këtë staf me hi pjesë e historisë në qytetit vogël, mirë po me shpirt shumë të madh, me një respekt shumë të madh që na bujnë ata dhe na do të ishim shumë të lumtur nëse mujmë me dërgu Malisheve në Evropë. Besoni se do të arrini këtë? Bazë cilësitë dhe paraqitjeve që kemi, unë besoj që nëse nuk arrim, është mëkat. Po e përjashtoni veten nga Evropa edhe nga mundësia për titull, se edhe mundësia për titull ka matematikisht. Matematikisht janë, mirë po nuk kemi kur farë presioni. Thjesht, unë du me qenë... Po vitin tjetër, nëse jo këtë vetë? Atëherë, nëse arrim me menagjua, me majtë këtë grupë, edhe me disa përfaqësime, atëherë unë besoj që Malisheva vitin tjetër, nëse jo si vetë vitin tjetër, apo vitet tashme, ka me qenë një prej skuadrave konkurrent për titull. Do t'jetë me po këta futbolist, apo me futbolist të tjerë? A do t'ju ikë dikur? Përshka kualitetet me gjithë disa dhe t'ikë në Evropë. Atëherë, na kemi disa futbolist cilët kanë potencial t'ja zakonëshëm dhe që është gati e pamunsh për përmi mojtë skuadër. Përshka kërkesave shumë dhoja dhe ne dim që Kosova është një ujë që nuk e rikë peshkin ma shumë se deni nivel. Kjo po i bjetë që me shvizur maksimum këto ndeshet e fundin me ndalë në Evropë, sepse jo për titull. Ajo është mirë po, na e po flasim për 2-3 futbolistë që kanë një potencial të jashtëzakonshëm edhe une dëshira ime është që aty në mjohë për rrugë edhe me po në Evropë dikon për shkak se kanë potencial shumë madhe dhe është më katë nësa ta nuk mujnë me prejkë Evropën. Mirë, Ben, se ke po zhvillimin e trajnerve të rinj në futbolin kosovar, duhet përfshirë Kidën që kemi prezent sonde. E kemi fitu një trajner për mu shamë, ajo se si ka reflektu sjellja e tij në raport me krejt faktorët për bërës futbolin tonë, është shambull për mundjek, më duket një loj ardja në hiut që ka qenë më parë, nuk e kom dëgju kur të kësa në kotë për ndo një faktor, gjyqtarë ose mos largasoj futbolistët që gjithmonë qëndron pranë tyre, e potencoj me shumë profesionalizëm, faktin që pak më parë ka qenë lojtar, e ndjenë se cilën ndeshje si kurse lojtarët, është mishëru me ta për një qëllim të përbashkët, që normalisht në heshtje e kanë synim një objektiv, Evropa, që është letësisht e arritshëm, po qëka është më e rëndësishme për mua, kemi fitu një trajner, kudo që tjetë në të ardhme në Kida, unë shpresoj që kështu ka me vazhdu, sepse ndërtimi i ti intelektual edhe profesional nuk është nga dje, as nga Malisheve, është një karriere gjatë, si futbolist, si kuadrë më parë, dhe vërtet unë ndjejmë shumë mirë kur kemi kuadrë të tilë, qëfar është Kida. E nuk janë të pakët, shumë të tjerë po vinë në shpreje, është edhe Elionit në ligën e parë të Prishtina Rej, Dervisholli, Shpëtimi Drizi, shumë të tjerë trajnarë, cilët e kanë kohën dhe qka është më rëndësishme, ne trajnerin ose institucionin kryesor në futbol duhet të ruajmë, të kultivojmë dal nga dal, mos të bëjmë presion dhe mos të lejojmë të digjet. E pa mësët Xavi Alonsës kanë vendosë mja vendosë një rrugë, një sheshe jamrin e Xavi Alonsës në Leverkusen, sot respektojnë një trajner i huaj në këtë rast. Pse mos të respektojnë edhe ne kështu të... Ata që e meritojnë vërtet... Plus tanët. Plus tanët, plus është kuadrë i oni dhe kjo më bënë mu më të lumë të rinë botë, sinqerisht. Edhe trajneri para prak që ka qenë, Senadi ka qenë gjithashtu një trajner shambull, mos e curia e mirë pozitive, ju është dhënë rast i Kidës edhe e ka dhënë. 7 fitore ka në pranverë, 2 barazime dhe vetëm një humbje, aksidentale kundër Balkanit. Me kaq shumë efikasitet, kaq shumë pik ka fitu, mos e çuditni nëse arrin vendin e 2 ose 3. Edhe qka është më e rëndësishme, për du mja bu një pytje. Patë që kur ndjeni ma inferior në raport me ekipet që kanë thelësi ma shumë, cilësi ma shumë, Balkanit ose drita. I përshtatën i lojës tyne. Me ato që i hanin sy, lune i mënyrën tuaj që fare e zgjedhni. A ishte kjo, apo e këtë shkuptova? Edhe si i qasini ekipeve që janë me ma shumë cilësi në këtë rasi Balkanit që ka ma shumë lojtarë, cilësorë, me ma shumë përvoj. Duke e referu dy barazime të fundit që përmendit, po. Atëherë... E Balkan... Dugagjini dhe Balkanit. Jo, me dritën, Balkanit e kam pushtë. Bravo, Dugagjini dhe dritën, më faktë. Atëherë, në bost analizat që e bojmë një skodrës, e vlerësojmë që cila është mënyra ma mirë mjë qasë qasë ndeshës. Po potencaj lojnë me lapin në Podjev, lojnë me dritën në Gjilan, cilat kanë qenë ndeshje shumë mira dhe të menagjunë e jazakonisht mirë, gjohë cila ne kemi vendosë me lujtë kundesurëm. Ndësa, loja me dritën me nësë, këtë sezonë, do më thonë ishte këtë tjetër prej asaj që kemi po në vjeshtë. Që do thotë, gjdo ndeshja, apo gjdo kundeshtar që kemi, ne tri katë ndeshjet e fundit i analizojmë jazakonisht mirë,
edhe në fund të marrim një vendim në bazë të potencialit të lojtarëve që i kemi në dispozicion, cila është mënyra më e mirë. Një kundërvu. Mjë kundërvu. Faleminderit. Trajner të pëlqen apo të pengon të krahasojnë me trajner të tjerë? Sepse, Beni tha, jeni një lloj nuhi ose pak a shumë në... Atë unë besoj që çdo trajner është imazh në vetë, mirë, po nuk më pengon edhe me më krahasu me tjerët. Okej. Okay. Edhe si lojtar ka qenë kështu, unë kam pas kundërshtar shpesh, ka qenë shumë i qetë, edhe ka luajtur në pozicion ku vërtet ka qenë ai që nëse është kalu ky, portieri më ka qenë i fundit. Po kur se kam pa në sjellje jo sportive që e ka vose në raport me kundërshtarët në ai tentim për me provoku ose ka qenë lojtar shambull, kështu që kanë qenë të pakët. Çfarë është trajneri Kida dhe unë i uroj shumë shëndet, shumë suksese, pavarësisht ato do të jetë me Malishevën ajo, të vazhdoj me këtë rrezatim profesional, kudo që të jetë në të ardhmen. Se do të jetë një shembull i mirë për të gjithë ata që merren me këtë zë. Driton, çka ju ka bërë më shumë ti për shtypjet e Kida? Tash rezultatet flasin vetë, domethënë përgjithësia edhe se matësi më kryesor për një trajner është rezultati. Në këtë rast qendrimi ka sjell diçka që sigurisht i ka munguar Malishevës, brumi ose kualiteti aty ka qenë, lojtarët janë pa ata, nuk ka pas ndryshime të mëdha. Është një haprim që e ka bë me klubin, sidomos në pranverë ku ka marrë përgjegjësinë plot të shtabit teknik me shumë përgjegjësi të mëdha që nuk ka qenë edhe pozita që e le, domethënë se Malisheva ka qenë në një situatë sipër apo poshtë. Edhe të arrish këto rezultate sigurisht se është merit shumë e madhe që i takon përveç grupit lojtore normalisht se edhe trenerit se për herë kur ka sukses e treneri mbetet si kuranash edhe më shumë dohen meritat në mesin e lojtore. Unë mendoj se me këto që ka dëshmu edhe menaxhimin e klubit ose ekipit në fakt në fushën e lojës edhe jashtë saj, qëndrimi sigurisht se ka dhonë një test kogja të rëndësishëm për nivelin e Superligës Kosovës edhe besoj se për një kohë shumë të shkurt Malisheva shumë letë mundët me qenë ekipi vogël për ti. Mirë, Arlind, ne transmitojmë Superligën, ne transmitojmë ndeshjet edhe shpesh i dëgjojmë edhe ato që ka ndodhe në prapavijet të që nuk i shuhen shikus. Me gjitha këto që ke grumbulluar për atë sa Kida është në kryet të Malishevës, se komentar? Po flasë fillimisht për fakte që dëshmojnë historinë që ka shkru Malisheva deri tani. Në sezonin e parë që ka hyrë në Superligë, ka pas 48 pikë, gjatë 36 javëve. Në sezonin e dytë, ka pas 46 pikë, ndërsa tani që ka mbetur edhe 6 javë deri në përfundim të sezonit, e ka thyrë rekordin e edicioneve të kaluara dhe ka 52 pikë, plus, të më thonë, po mbeten edhe 18 pik në lojë, apo jo? 21. Edhe 21, sepse janë 7 deshje. 7 deshje, deri në përfundim të... Unë me lirë. Gjera 29, të ishte kja fundit, janë edhe 7. Tjetra është numri i rekordi pikve të fituara, dhe krahasimi nëse bëjmë i periudës së Senada Alirifës, që ka qenë trajner fillimisht këtë edicion, te Malisheva, ka fitu 12 pik nga 30 të mundshmet në 10 gjirë, ose ka drejtu Malishevën. Ndërsa Kida nga 19 javë që ka udhëheqë, ka fitu 40 pik nga 67 të mundshmet. Kështu që është një sukses. Po flasim statistikat, po. Po flasim... Edhe një statistikë, shumë rëndësi. 26 pik ka fitu jashtë, 26 branda. Shumë interesant. Paramë dhe? Falj. E tash, për më këtyta e pytja jote, Malisheva nuk e kam po që të dominoj një ndeshje kur i ka 10 lojtar dhe kundërshtari 11. Kjo e ndodhe javën e kaluar kundër Dugagjinit. Dhe nuk e kam pa Malishevën të ketë futbolist të cilët i kërkon Balkani, Prishtina, Drita dhe janë të gatshme të paguajnë 300.000-400.000 euro klubet kosovare për me marë futbolist nga Malisheva. Kjo nuk ka ndodhë asë njëherë të Malisheva. Për shemull për Hazrolajnë, so kam informacionën në Emanuel, 300.000 euro ka ofru Balkani për me transferu në afatin e kaluar kalimtar. Edhe në verë. Me gjatë të ka refuzu, sepse ka pas ofertë edhe më të mirë, me gjatë të klubi nuk dëshërën të shqes. Por sigurisht në verë, unë mendoj që ajë do të largohet. Etnik Bruti është një futbolist shumë i mirë, që sigurisht edhe ajë do të largohet në verë. Aliu, pra në gjdo repartë, ta është edhe portieri 2 që i erdi me zëvëncu gashin, Velije.
ka tregu... Do shtë të largohë dhe drajneri, ku i djet. Dere kur keni kontrat? Lejnë qëshori, jemi me kontrat. Okay. Pra, Malesheva, përënda një periudhe e rekord, është shëndru në një skuadër që ekipe tjera po e respektojnë dhe në të kaluarën e kanë nënçmu. Në të të kur janë balvaqu me Malesheven, thjesht e kanë logaritë si një ndeshje të letë dhe të shkojnë të vitojnë përmendje kundër Dugaxhinit, kundër Dritës. Në të dyja ndeshjet ka qenë skuadër më e mirë Malesheva. Ka luajtur futboll, ka dashur me shfaqje futboll të bukur dhe me të vërtetë merita normalisht që i atribuon trajnerit, por futbolistëve edhe kryesisë së klubit, sepse unë sa kam informacion, ata nuk bëjnë presion për rezultate. Dhe kjo normalisht që reflektor. Në hierarkitë poshtë e lejon punën që të zhvillohet më lehtë dhe më lirshëm. Mirë, lasim tani për dyshimin e trukime në ligën e parë, ndërsa Federata e Futbollit ka marrë vendim që rezultatin e ndeshjes mes Ulpianës dhe Vllaznisë së Pozhranit mos të pranoj. Kida se ke parë gjithë këtë që ka ndodhur me Ulpianën dhe Vllaznisë së Pozhranit? Thëmë drejtën, veç sa i kum lexu disa portale, nuk kam ujtë me u thellu shumë, edhe nuk kam ndaj informatë sakt, mirë po krejtë ajo që ka ndodhë, mu më vjen keqë për shkak se bëhet një dëm shumë i madhë futbolit, edhe shpesoj që drejtësia mu vendosë në vend, pa marë parasysh kush ka qenë fajtor apo nuk ka qenë, mirë po një gjë tillë nuk kisha pas dëshirë as me komentu, okay. Po thjesht është një dëm shumë i madhë në këtë kohë cila e bëhet futbolit kësovar. Njëjtë, definitivisht, në koment. Jo, ka shumë koment, besoj. Po, sigurisht, të ka ndodhë... Brenda këti në komenti. Nuk ka ndodhë... Me që ka ndodhë një vendimi t'il, sigurisht që kjo është hapi mirë për futbolin, dhe mos me ndodhë këtë dukëri ma. Sidomos pasi që jemi pranu. Kur kemi qenë dikur, më... që se jemi pranu, dritanë. Jo, bëni, unë mendoj se trukimi i futbollit nuk është me rëndësi a ka pranim, a s'ka pranim. Është dëm i më i madh që i bëhet lojës. Fair play, janë shprehje, s'ka lidhë. Ka ndosh mi bë favor për para, që po të kallëzoj para 20 vjetë, një ekipit, i kanë shti do matri, do që si unë konë titular, i kanë kursy, do matri, he, një luftoni. Edhe qashtu, ja kanë bo një njera, bëdin, gjë që heqë sështë mirë me bo këto, po ka ndohë, kështu që vërtet, no comment. Po? Kush dëmtohet më së shumë ti driton? Okej, okay, gjithë jemi rrëth futbolit edhe ka një kohë gjatë, sigurisht që Beni, Kida, edhe Petriti edhe Maofer kanë qenë edhe kanë qenë në fushën e lojës. Është një ndër, kisha me thonë, virusat matë këqi që e kanë përcjellë futbolin e Kosovës 40-50 vitet e fundit sigurisht, dhe me thonë që është proklamu. Prej nivellit ma tullë të qofti aty në i grupmoshave ma të reja dheri tek ekipet profesionale apo kategorisë më të naltë futbolit. Mendoj se një vendimi tjilë vërtet pa dasht me hynë detaje që tha edhe qëndrimi ku shka drejt apo s'ka drejt që të shkohet dheri në fund. Do tjenë ato periudat ligjore për ankesa, dëgjim, të ofrim fakteve, po për atë që kemi parë dheri në këtë moment? Në bazë, po në drejtësisë në vend, por unë si e shok këtë probleme, shok pak më ndryshe. Unë mendoj se ky vendim i Federatës Futbolit është një sinjal shumë i rëndësishëm për gjithë ata që kanë bo gjana tila dhe të entojnë me bo edhe në tarmen. Ne kemi shumë fmi që ishë prej grupmoshave të reja që përbalën fatkecisht edhe jonë përbalë me këto situata, do me thone, deri tek klubet edhe ekipet ma profesionale. Unë mendoj se kjo është vetë diçka e tilë nëse ndodhë, është zhvlefsimi, është turpi, është dëmi ma i madhë që mund të botë, ju vetëm futbolit Kosovës, për gjithë lojës ku do që luhet në botë. Unë e shumë të për si një sinjal që i është dërgu edhe në tardhmen, që Federata nuk duhet ndalit me raset e tila, duhet i hulumtoj se sigurisht nuk është vetëm një rast, ka dhe shumë raset tjera që duhet marrë vendime cilat duhet të çnjerrosin një herë për gjithmonë aspektin e kurdisjes lojës apo fatkeqësinë më të madhe që mund t'i ndodhë futbollit në këto rana fushës. Për raste të tjera me që Beni përmendi rastet, po të flasë, janë një 40 vjetë e fundit që futbollin e Kosovës e kanë ndjekë diçka e tillë, edhe fatkeqësia më e madhe është që
ka pas njerëz që janë të kaluën edhe me një form thuja se janë krenuar ato që kanë bërë. Kemi pas edhe direkt live në transmetim. Është domi më i madh kemi edhe. Do pak muaj më herët. Por nuk ka pas vendime Emanuel. Po mendoj se ky vendim, unë mendoj se ky vendim. Se dikon po dikon jo. Kjo shpirt. Tash nuk mund të shikoj mrapa nëse diçka nuk është ndërmarrë tash ta lojmë gjithë jetën të vazhdoj ai ritëm. Domethënë dikon duhet vendosur. Duhet filluar, a? Duhet fillojë dikon me një vendim që diçka që diçka duhet të lëviz në aspektin e ruajtjes së lojës, ndërshmërisë së lojës, në fushën e lojës, sepse kjo e dëmton mbi të gjitha futbollin, e dëmton direkt këdo që është i përfshijim, qoftë në ndeshje, si edhe që hup, edhe që fiton, edhe që janë pjesëmarrës, edhe kushdo qoftë, edhe federata, edhe sponsorët, edhe prindërit, edhe fëmijët, edhe gjithë tjerët, edhe tifozët, se diçka e tillë është e patolerueshme. Po, unë kisha me inkuraju organet e caktume të federatës që i përcjellin këtu, sepse ka pas në vazhdimësi edhe task force, edhe ka pas, si me thonë, komisionet ndryshme që i përcjellin këtu, që asgjët mës ndalit me kaqë. Të shkohet deri të nivelli ma jollë të qoftë edhe të futboli i fëmive, sepse ankesat e prindve, tash gjithë kemi diken që lidhët me futbolin, që jënë rastet e tila. Nuk po them se gjithë kanë drejtë, sepse gjithmonë njerëzit kur flasin për vete janë subjektiv. Subjektiv, sakt. Por situatat e tilla ose situatat që kanë një incizim një material, video material i cili shihet tash shqiptare, ku ka fakte të bollshme, unë mendoj se duhet merret vendimi dhe duhet jemi të pa kompromis për rastet e tilla fund e kry, pa marr parasysh cili nivel i futbollit është duke u zhvillu, apo ku do që ndodh kjo, qoftë në Super League, në kategori të parë, 2, 3 apo në nivelet më të kategorive më të ulta. Pra po them, e shoh këto si një mundësi e mirë që federata nuk duhet ndalet me kaq, duhet vazhdoj, do me thonë, ritmin, sepse sidomos pranvera sjell situata tila të pakëndshme, ne kemi pas para luftës ka pas situata, do me thonë, kur kom raportu e majnë men gazetë për kohën ditore, kanë qenë tërshme dhe skena, do me thonë, edhe pas luftës nga ka për cilë kjo. Nëse diçka i është bëtë donë futbolit Kosovës haptazi, prej akterve ose edhe atyre që e kanë toleru të zhvillohet kjo, është thjesht kurdisja e rezultateve apo manipulimi të në përqëllimet saktume. Rëllendë, si ke po këtu zhvillime, përmendëm paka shumë, i kemi po, jemi prezent që disa vite më shumë se një dekada apo dy në futbolin kosovar duke për cilë përthuaj se që do ndeshje, kemi po asë rastet tila, video incizime në për lokale, kafiqe, kemi po live në transmitim të kësa lëshuën gullat, si ke po. Sigurisht, duke përfshi edhe vendimin e Federatës për Ulpiana dhe Vlazimin për Shëronët. Shme të vërtesh shësuse për gjithë ne që jemi pjesëmarrës në futbolin e Kosovës në një mënyrë apo tjetër. Drejtoni e tha që duhet fillohet dikur me ndalë këto, më një quaj skandale, sepse këto me të vërtet ka ndodhë shpesh në vitet e fundit Kosovë. Dhe prej 5 ndeshjeve të zhvilluara, sidomos në 3-4 javëve të fundit, kur ekipet kanë qenë jashtë objektivave të tyre, rezultati ka qenë i ditur se si do të kryhen ndeshjet. Se keni ditur jo? E kemi dit se është dit cilet ekipi duhet në pikët, si kanë shku paraprakisht ndeshjet e kaluara, dhe në Kosovë nuk ka skuadrë që nuk dyshohet që ka manipulu ndeshi, që nuk ka kurdis, që ka toleru, sepse këtu është shumë e rëndësishme me cek arsyetimin se se është marrë këtë vendim. Komisioni Garave, me rastin e regjistrimit të ndeshjeve, këtu thot arsyetimi, Komisioni Garave, me rastin e regjistrimit të ndeshjeve në ligën e parë, grupi në kuadrë të javës e 21, ka konstatuar se ndesha Ulpiana Vllaznia Pazharanit ka qenë e kurdisur, bazuar në deklaratën e zyrtarit të FFK-s dhe gjirimit televiziv të ndeshës, konform nenit 97.f të regulorës disiplinore, është vërtetuar mos angazhimin në loj e ekipit vendas. Dhe thëtë, si me arsyetime në mos angazhimit të futbolistëve, si pas deklaratës së një zyrtarit të FFK-s dhe gjirimit televiziv, është vërtetu. Unë mendoj që për me marë një vendim të tilë do të hetim kogja i madhë. Ma i thellë? Sepse këtu preket integriteti kretë futbolit Kosovës, jo vetëm i këtyre dy skuadrave. Nëse
fillohet në këtë formë me marrë vendim vetëm përmes xhirimit televiziv dhe përmes një deklarate të një zyrtarit të FFK-s, duhet krejt klubet mi denu. Si ke parë reagimet e klubeve? Kemi reagimin edhe të Ulpianës së të vendimit duket, vendimi duket. E brezia her pasira se razi, fal nëse prej razi thuhet kur disur, domethënë është vendim final, duhet vërtet të kenë. Çka ka vërtetuar? Po, e punë kryme. Shumë vërtetime dhe edhe sqarime për me marrë një po vesh në arsye tim thot, një arsye tim. Pak të mos angazhimit në lojë. Jo, kurdisja prej razi thot kurdisje, kur thot kurdisja është domethënë është vendos, është vlerësuar, është saktësuar ajo. Pastaj angazhimi ose çka tjetër s'është me rëndësi se mund të jenë edhe faktorë ndryshëm. Po kur thuhet ajo, atëherë duhet të ketë vërtet shumë përgjegjësi. Marrvesha paraprake drejtë. Mos angazhim në lojë bie kurdis. Fakteve të shumta duhet të ketë fakteve të shumta që vërtet. Prandaj vendimi duket kogja i prerë, me thonë kështu. I prerë, po ne kemi shumë raste në të kaluar në hishë më larg ndeshja mes Ferizajit dhe Dugagjinit sezonin e kaluar që vendosi për skuadrën e cila do të mbetej jashtë barazhit apo që do të futet në barazh. Aty shihet qartë që është një gol i lëshuar. Dhe ja ajo është sindrom për 40 viteve që e përcjell futbollin e Kosovës, nuk është diçka, domethënë, është sekreti publik i futbollit të Kosovës kë. Ja ajo ja gjerim televiziv më të mirë të tash na po e nxjerrim sekretin publik të Kosovës. Ja nuk e di kush. Për me trajtu, atëherë po i shkojmë deri në fund. Kjo është kërkesa e me vetme. Ti shkojmë deri në fund, ti sqarojmë gjitha çka ka prej këtij sinorit tut. Mu vërtet më ka gëzuar iniciativa e federatës për me i luftu këtë dukuri, sepse me të vërtet, ne që pëlqejmë futbolin dhe për cilim, nëse shkojmë me një ndeshje dhe dim që aje është të tërkuar qëfar kuptimi ka me për cila ndeshje, qëfar kuptimi ka shikusi me u abonu për me për cilë një ndeshje që është të tërkuar. Driton, a duhet të rikthehemi në retrospektiv dhe gjitha ato raste që ne i dyshojmë për kurdisje, ne, kur them ne, themi ata që merren me sport. Merren me sport dhe t'i analizojnë dhe të merren me këto raste, apo duhet t'i lëmë ato që kanë qenë të kaluarën dhe të merremi vetëm prej të tashmës dhe të ardhmës? Unë mendoj se ka një rregullore e zhvillimit garave të qoftë Superligës, Ligës Pare, tutje e futbolit të Kosovës, e cila precizon rastet e tilla deri në çfarë situate mund të kthehen mrapa për të hulumtu këto raste. Por në që ka pas disa viteve që në lupë. Themi mrapa, atëherë vërtit ka me dalë një dosje super voluminoze, që ka që ka diskutuat, nështë ta vinë pytje, jemi sigur të dhe disa titoj kampioni, skuadrave të ndryshme, dhe më thonë, ka shumë probleme që duhet saksohen. Skuadrave që janë kyç në ligën në Superligë apo në ligë para apo edhe më tutje. Cila do të ishte idealja? Unë mendoj në mënyrë funksionimi. Ka vendosur Federata e Futbollit ti bëj thjesht luftë kurdisjes apo sindromit që e përcjell prej më shumë se 40 vite, po i them, atëherë duhet të qëndroj këti principi deri në fund. Okay. Sepse nuk përfundon gjithçka me një ndeshje. Unë jam i sigurt se gjithë ata që e kanë menduar të armën ta bojnë do të mendojnë dy herë kur i shohin vendimet e tilla, sepse nuk është as pak e lehtë, qoftë vendimi final apo jo, me dalë një klub i cili largohet prej kategorisë për një arsye thjesht banale. Do të thonë këto janë arsye banale, po të tjerë sigurisht do ta mendojnë disa herë para se me marrë një vendim tillë. Po vetë tash se ka pas situatat pas luftës ku njerëz prapë them, kanë qenë madje edhe të, si them, me kanë konsideru si kur arritje personale atë që ka kanë bo me futbolin e Kosovë në ndeshjet caktume. Ka po situata ku jenë deklaru dhe president e klubeve që shi kanë hup titujt e kampionit. Unë po them, kjo është një sekret publik që po e nëzirim në opinion. Nëse e nëzirim, hajde ta luftojmë dhe i në fund. Mos ndolemi me një ndeshje. Nuk po du me para gjyku vendimin final nëse mund dikush të jetë i pa, sepse sigurisht nuk mund gjithë jenë të në një thes, si me thonë, qoftë një klubi apo klubi tjetër apo i kësarësye. Por nëse i shkohet këti rastit, i shkohet deri në fund. Sepse ka mjaft material për çka të mirët Federata e Futbollit. Mirë. Bene, qëfar dënimi meritojnë skuadra cilët shkaktojnë? Po dënim atë madhë s'ka së kjo. Më kujtohet Gjilani e Falboni Ekses 2002, kanë sulmu gjyqtarin tifoz, në kanë dënu në ligë, parë në kanë dëbu minus 9 pikë. Veç pëse është sulmu gjyqtar. E lërë me këto që... është janë skandal. Dhune pa kontrolume, po nuk është kurdisje. E qarë. Do me thonë për qëto? Po.
Edim Juventusin që kanë dëbun. Vitin 98, në faqe për ndërprej, Gjilani ka refuzu me lujt finale në Kupës Kosovës me dy korin. 95? Jo, 98. 95 të në shformu Gjilani. 97, në faqe. Finalja e parë. Finalja e parë, 97 ka qenë. 97, edhe është denu, dhe me thonë, për arsye, dhe me thonë, edhe para luftës, ka pas vendime. Ska lujt për shto arsye, a edhe? Jënë marë vendime të caktume, dhe me thonë që klubeve i kanë kushtu. Edhe thash, nëse shojmë klube që e më vërtit organizume, kanë një fond, kanë një struktur, kanë financim, kanë profesionalizm, është gjëna ato klube të futën në thes prapo the me diken që është vetëm thjesht një kalimtar i rastit në futbol. Mirë, ndrojmë pak temë, për momentin dhe flasim me Arlindën që kanë qëndruar për disa ditë në Spanjë, cilat janë të veçantë të kësoj vizite me fanilën e Majorkës dhe me një trofej, për që bëhet fjallë. Tash më prej një teme që me në vërtetu preka, po e relaksojnë pak. Dhe po më kaldonë që shlujshë tenis me farmirka, vishë që ato kaldonë. Po e ki marrash tenis, po se mura vetë që atë pjesë. Vishë kaldonë që aty shlujshë ke luj tenis. Aksidentale ke. Se ka ditë se i kishë marrë shortë. Po, po, normal. Sigurisht. Ka qenë me të vërtit një eksperiencë jashtëzakonshme, organizuar nga La Liga në partnership me Art Motion. Do të thotë me partnerët e saj cilët transmitojnë për shtetet caktuara. Po, La Liga me gjithë transmituesit e botës organizon eksperiencën e tillë dhe dërgon influencer apo figurat të njëra të rjetëve sociale dhe gazetar të atyre transmituesve të ligës në për të përcjell nga ofër. Që do të thotë influenceri jonë në Kosovë është Alindi. Ka qenë Lumbardhi. E Big Brother. Fituesi Lumbardhi, si fituesi Big Brother VIP Kosova 2, dhe e dashur ati Kadiri që pashtu ishte pjesëmarrëse e këti spektakli. Unë kam qëndru në formë në rolin e gazetarit për të përcjell aktivitetet, sepse me të vërtet agenda ka qenë jashtëzakonisht e ngjeshur, dhe një organizim të tillë kaq serioz motin nuk e kam parë, sepse kam qenë edhe pjesë e finaleve të Champions League-s dhe nivele më të larta që organizon UEFA, por jam mahnitur me të vërtet sepse për sot ka qenë dita pesë. Çka kishte më të veçantë? Që kemi qëndru dhe agenda ka qenë jashtëzakonisht e ngjeshur me aktivitete. Kemi vizitu Akademinë e Tenisit të Rafa Nadalit, që është rreth gjysmore nga qyteti i Majorkës. Aty mahnitej syri për ta parë atë çfarë kishte bërë Nadali me normalisht me bashkëpunëtorët e tij. Ishte motra e tij e cila e udhëheqte tërë akademinë, babaj po ashtu ishte me të vërtet knasi për t'i takuar këto personalitete. Pastaj kemi vizituar Majorkën në qendrën stërvitore Antonio Asensio. Kemi pas mundësi nga ofër të shohim edhe Vedat Morishin për ta intervistu. Kjo ka qenë boksi i VIP që është na ofru të gjithë influencerve dhe pjesëmarrësve tjerë të televizionëve që kanë qenë nga Korea Jugore, pastaj nga Belgjika ka pasur. Dhe tërë këtyre ditëve është organizu edhe sfidat të ndryshme për të testu edhe një orit e futbolit, por edhe një orit në fush dhe me të vërtet ka qenë ashtë atraktive, so që për njësë moment nuk bëj kjo vizit monotone. Dhe pastaj në bazë të pikëve është vlerësu fituesi tërë pjesëmarrësve të kësaj eksperience dhe fituës kemi dalë ne nga Kosova. Qa është trofeo për qa bëtë jollë? Top streamer, si fituës i tërë atyre sfidave që janë organizu gjatë këtyre 5 ditëve eksperiencë. Tenis, shumëlim. Të gjitha sfidat. Keni bërë pjesë vetëm ju apo dhe Lumbardhi? Edhe Lumbardhi ka marë pjesë në njërën nga sfidat, por në shumicën kam qenë pjesë marësun. Dhe në fond do të bëtë një përmbledhje, dy verzione, një minutëshe dhe 6 minutëshe, të cilat do të transmitohen në faqen zyrtare të La Ligës. Atë La Ligës? La Liga do të apostoj nesër në faqen e vetë, në Instagram, në Facebook, po ashtu, përmbledhjen e gjithë këtyre pamjeve dhe gjithë këtyre sfidave që kemi qenë pjesë marës. Po ati zhënglim apo, arkime, tenis? Zhënglim, krosime, vlerësoj njohuria e pjesëmarrësve për skuadrën e Majorkës dhe Realit Madridit, kush janë futbolistët më tepër, kush është kapiteni i skuadrës, sfidat të tilla ka pasur, që normalisht unë e kisha edhe përparsin, sepse duke qenë komentator, normalisht që jem më tepër i informuar, me gjatë të ishte me të vërtit nësi për të vizituar. Qka shijove më shumë, Arlin, nga gjitha sfidat dhe topi artë?
Bukuritë e qytetit, shikojeni, ishte jashtëzakonshëm, ky ishull i Palma de Majorkës. Kjo ishte kalaja që më herët kishte qenë xhami, kur ishte sunduar nga arabët, por pastaj nga mbreti i Spanjës është shëndruar në katedrale. Këtu jemi në ambientet e akademisë Rafael Nadali. Ta pas ka prit shefin mbreti. Kështu s'po vita jetë. Këto... Po ndeshja si ishte keni por live edhe ndeshjen Majorka Real Madrid. Po, sa Majorka një ishte kulmi i knatësis, sepse na është ofruar shansi. Sigurisht, për shkak Moriçit, absolutisht. Normalisht edhe Moriçi, por ofrimi i çastjes ndryshe nga një gazetar i thjeshtë. Do thotë ka qenë shumë më ndryshe nga udhëtimet që i kemi qoftë me ekipën së kombëtare. Më ndryshe nga akreditimi i zakonshëm nga UEFA apo nga La Liga, Liga Katërkohëse, sepse në këtë organizim kanë qenë të ftuar special dhe na është mësu të futem edhe në zhveshtore të Majorkës pak minuta para fillimit të ndeshjes, gjë që nuk ofruhet zakonisht për gazetar. Dhe kemi parë nga ofër po ashtu edhe Hall of Fame-in e Majorkës, që shpresojmë shumë shpejt ta kemi edhe Vedat Moriçin, pjesë e futbolistëve më të suksesshëm që ka pasë Majorkën në historinë e vetë. Trajtimi që i bëi Moriçit me vërtet ishte knasi për ta parë nga tifozët e Majorkës, nga vizitorët të shumë të Gjerman që ishin Anglez po ashtu, sepse një personalitet nga Kosova e vogël për 1.7 milion banor me shku me bë ligjin në farforme në Majorkë ishte knasi për ta parë. Qindra, mira njerëz kërkonin fotografi me Moriçin, edhe pse humbi ndeshin dhe me të vërtet ishte diçka që të të mbetet si një për eksperiencave më të mira që kam pasë. Okay. Mirë, nga Majorka rikthehemi te Dugagjini Llapi, e cila përfundoi 1-1, të shohim golat fillimisht. Ndryshim drastik i tepër, Salim, prapë. u kthyve në realitet. e kthyme, ha? Qumë prej gjumit. Mirë, dyshim golat pra. Bekteshi për Llapin dhe Dallku për Dugagjinin si shta make, ndeshe përfundoi 1-1. Kalim të Petrit, me njëra kemi një rast, ndërsa po i shohim golat. Ky ishte goli i barazimit. Po, këtu kemi në minutën 80. Është momenti për Petrit. Po, më shumë kemi pozicionim për top, jashtë e qohë si lojtari i Llapit, Jonuzi, don të azan pozicionon. Mirë, po edhe mbrojtë si i Dugagjinit luftan për top, këtu nuk kemi as kontakt, as shtyrje, farës, kemi vetëm pozicionim për top dhe arritin dhe luftin për top. Dhe më thonë, topis ka qeni kërkuj, dhe më thonë, këtu është kërkur penaltin nga ana Llapit, mirë, por këtu nuk ka kurfar bazë ose argumentit që të thonë që është penalti, ose të acekim për penalti, është luft e dy anshme, dhe luftin për top, Jenuzi ka luftu për pozicionim, ja shqeqorë nuk ka kontakt, nuk ka spreke me këmbë ose shtyrje, kështu që me të drejtë gjyqtari Kastrati kalon që loja të luhet. Mirë. Ndërsa trajneri Tahir Batatina ishte shumë nervoz pas përfundimit të ndeshjes, do të shohim se çfarë ndodhi dhe e komentojmë. Bini, si e vlerësoni këtë reagim të Batatinës dhe gjithë çfarë ka ndodhur? E pa, i parë sy shumë reagimi, spedime kone ka pasë, me gjas dikën të dhe cizë Dugagjinit, se i pa me trajnarët jo, ata të në tonin me ndalë,
Zbesojnë është edhe me referin se kur gjithë s'ka pas të referimi, e këmë pa krejtë ndeshin, ka ra dy gola nga ndërprerjet, edhe kjo s'është sjellje e mirë, definitivisht. Folëm pak më parë për sjelljen e trajnerit, edhe me humbre ligën edhe kupën edhe do të me reflektu profesionalizëm. E kuptoj presionin nga arkesën e rëndësisë ndeshës, po sjelljet janë pa justifikushme. Pik, sepse është publik, është koka e ekipit edhe duhet tash, me qenë shambë. Që tha Beni, s'pe di rasti me kënë është, po... Me këtë do të qoftë, veprimet e tila... Jemi mësu, Tahiri është pak ma, është ma shumë i pasionum rrëth lojës, rrëth futbolit, normal edhe rrëth suksesit, se skuadra shumë afër titullit, që ndështë ta nga njerë edhe shprejat pasionin e ti për tej, temperamentin për tej siljes standarte, po besoj që është diçka që ka mujtë mu tej kalu, shijet se gjithmonë mas, po mëne edhe mas lojve, shpesh herë kush humbësht, e ka atë pak natësin që është prej një frustrim ma te prumë, dikush ma te për, dikush ma pak, realisht, normalisht është diçka një pjesë që duhet të zhvilloj të aspektit ti profesional pak ma te për që të përmbohet, sepse domino atë malë sigurisht se ja bën vetit edhe klubit. Arlend? Po më ndonë ndërkohë me marë informacionet se me kë është fjallos, sepse gjatë tërë ditës kam qenë duke u këthy nga Majorka dhe nuk kam qenë në rrjedha. Me gjatë pamjet jo e mirë, sidomos ato momentet kur po cenzurohen, sepse aty sigurisht që janë thënë fjallë të pesta dhe nuk mund të transmitohen. Dhe të cenzurohet atë shpesh, kjo klip ka që i shkurt, nuk është mirë. Petret? Raste tila si... Po gjeste nuk o mirë. Jo, jo, po pështë në aspektin e vendimeve që mund të merën potencialisht. Ta është komisionit disiplinor dënohet për sjellin varet për shumën sa është të para, pa me siguri këta zakonisht... Mund të mungoj për ndeshjet e radhës? Mund të mungojnë varet për sa mblidhin ata materiale dhe vendime që është arsyshme që ta dënohen. Mirë po është këtu edhe një ofendim për minoritetin që ose përdoa dhe këtë fjallor cili është në basë kushtetutës nuk leo të përdoa këtë fjallë, dhe më thonë ofendohen edhe minoritetet tonat e cilat i kanë drejtat e barabarta si gjithë ne, kështu që nuk është atë arsyshme që të delkën nga vete, është komisioni disiplinor do të merë masën në basë të shqyrtimit të video dhe inqizime dhe fjallëve të cilat janë të cenzuruar, kështu që pritët tash komisioni disiplinor në Federatën e Futbolit Kosovë që të merë masën ndaj trenerit. Mirë, është koha për pak reklama dhe pastaj rikëthemi vazhdojme ndeshjet e radhës. Qëndroni me ne. Ambëlso festën e Bajramit, ofertë speciale për kredit deri në 5.000 euro me maturitet deri në 36 muaj, me këst mujor 149.67 euro dhe 0% shpenzime administrative, norma efektive interesit 5.03%. Aventura e re pranverore, firma VIP 24/7. Në Pakot Plus, kompletohet e gjithë shtëpia juaj me mbi 300 kanale, me filmat më të fundit premier, seriale, dokumentar, në kino, Sinestar, Filmbox, Betring. Të gjitha ligat e sporteve, Champions League, La Liga, Serie A, League One, Formula 1, UFC dhe ekskluziviteti këti viti, Euro 2024. Reality show më i shikuar, Big Brother VIP Kosova, përgatitet për edicionin e tretë. Art Motion, ku stadiumi sportiv dhe magjia e kinemas vinë në shtëpinë tuaj. Çmimi pa parë deri tani, Prince Instant 3-në-1 për vetëm 10 cent në të gjitha marketet. Prince Cafe. Komodita Home të ofron gjithmonë mundësi për 50 euro të merë dyshekën e vjetër e të jep cloud të ri për vetëm 549 euro për që afon gjumin e mirë. Komodita Home. Vazhdojmë ndeshjen Fush Kosova-Malisheva e cila përfundojmë rezultat 1-4, do të shohim fillimisht gola dhe pastaj e bëjmë analizën e këti takimi. Kjo ka qenë momenti kërë është shënuar pra goli i parë, minuta e 12. Trajner
Se e kënaqur me performancën e skuadrës e cila arriti fituarën në krye me ju, pa tjetër, pas dy barazime rresht. Atë një ndeshje e cila shumë e vështirë, ndoshta ma vështirë se sa rezultate që të regan, për shkak se Poshtë Kosova ka mujtë me në barazu me një penalti, edhe pastaj gjithka kishin pak ma komplikune, mirë po gjatë të njave se kemi trajtu me shumë seriozitet, për shkak se ky teren Poshtë Kosova si vjetë e kam poshtë edhe balkonin edhe dritën këtë teren, edhe ne kemi di që nuk do të jetë letë, pa marë parasysh disa problemeve cilat një ndeshje ma herë treneri i Poshtë Kosovës i ka potencu me një intervjist, ata kanë problemet tila, mirë po puna ime kërësore ka qenë që me majtë të koncentruun edhe të motivuun për ndeshje letarë, përshkak se gabimi maj madhë që bëhet në këto nivele është kur ti e nënqman një skuadrë, pa marë parasysh një farë situatë e janë ata, edhe atëherë mundet me të ardhejt e një rezultat cilën e kitë pa mundshme me këthy në favartonin mirë, po besoj që u qasë me sëzdet shumë madhë edhe e aktu në tri pikë që cilat edhe i mejtu në fushë. Është ky qelësi i suksesi që e përmendëm fillim që gjdo skuadri i qasini me seriozitet qofshin edhe ato krejt në fund të tabeles? Po besoj po, dhe më thonë kjo është një shembull që thonë edhe në formacionin bazë në kundër këti ekipi, dhe më thonë kam vendus ekipen matë letarë cilët kanë bëjt barën gjatë gjithë sezonës, për asyje seriozitetit matë që i kumë dhonë unë si trener skuadrës me cilën kemi lujtë edhe ka qenë shembull edhe për letarë që në më thonë duhet t'i qasëm me një seriozitet tillë. Kështu që unë përbesaj çdo pike duhet mja bëj zmetin edhe me fitu me mundi për shkak se nuk ka pikë cilat mund me fitu shumë letë Superliga e Kosovës. Petrit, i analizojmë rastet që i keni nda? Po, i kom shkoqit dy rastet të penaltive, do më thonë, kemi rastin e parë në derurin e portierit të pa kontroluar, do më thonë, ka një intenzitet shumë të lartë dhe Ivkić vjen së pari të topi, jashtë e qosi vjen të topi, mirë po, portieri me një intenzitet të lartë, shtynë edhe me dur godet Ivkićin, ku më ka qenë edhe pozit, jashtë loje njerë është e ka konfirmu asistenti atje mirë, por nuk ka pas pozitja shloj gjatë kontrolimit e varë, dhe kështu kanë, me të drejtë gjyqtari ka akorduar penalti. Ja shqo, si vjen portieri, dhe më thonë, e ka pas qëllim topin, mirë, por është vonuar dhe ja shqo goditin e Ivkićin që e bënë, të pa qëllishme, dhe më thonë, luft për top, por mjafton kjo që gjyqtari të akordon penalti. Okej, okay, tjetra? Tjetra kemi një ndërhyrje ndaj letarit të Poshtë Kosovës, jashtë që si ndërhyrje letari Malisheves më të bardha. A ka qenë? Kështu që po, me vendimin në varë, ka ftu varë të rejshë që jashtë që këmbën, topin dhe më thonë është neonën e majshë që si shkonë në këmbë, pengon letarin që të avansotja topin me kom djathësi e prek letari me të kaltërta, dhe më thonë letari Poshtë Kosovës, dhe me të drejt, pas rejshqimit të varit, gjyqtari akordon penalti. Mirë, të kalëm të këndeshja tjetër mes Gjilanit dhe Prishtinës. Gjilanin poshti Prishtinën, rezultat 1-3. Ben, si e ke po këtë ndeshje edhe qëfar përshtypje tjep Gjilani që në poshtë Prishtinën vendëse? Këtë rast, jo në Prishtinë, po një pjanë. 2020 në kam poshtë njërë 0-2. Në Fadil Vokri, kjo është pas 3-4 viteve, era e dytë. Po mënej, era e parë pasësaj. Një ndeshje cilën e ka luftu shumë për me arte e përsia, e ka realizu golin e parë, ka pas mundësi edhe më parë me realizu, një vetë që ju anullu një gol, e ka dominu kundështarin i cili startoj pa shumë futbolist titular për arsye të ndeshjes që kanë shumë e rëndësi i gjithë finalen e këthimit në Gjilan kundër Dritës për me kalu ose jo në finale, dhe është normalin aspektin profesional e arsyshme për arsye se është orientu nga arat e kupës dhe vetëm në përmjet asaj mundet me arritë kualifikimin me lujt në garat evropiane. Për Prishtinë është fjallë. Gjilani lujti dhe luftoj ashtu qysh duhet me luftu për eksistencë edhe realizu një fitore shumë të rëndësishme. Që jep qëtësi matë madhe dhe vetë besim për ndeshje tashmë, sidomos të finale që e kanë me Feroniklin të shtunën. Ismaili realizoj golin në shtatëstinori dheri më tash, me këmbën e majtë, me prekjen e parë, e që është karakteristikë 10 minuta më parë kërkon të ndrim nga trajneri, Alban Hyseni nuk e ndroj, ishte i lëndum, kërë mba ti ishte e ajtur,
edhe nuk e lëndoi. Nuk e ndroi, i tha ashtu kimë lut, spatën zëvendësim adekuat për pozicionin e tij, edhe pas 10 minuta fshën në gol. Sot më tregoi edhe personalisht ai, kështu që edhe Bilali realizoi golin e tretë për me fundos kundërshtarin, i cili tham pat shumë mungesa edhe fatmirësisht për Fatmir Xhilanit kjo ju konvenoi edhe realizoni fitore që i kanë dhënë shumë më shumë vetbesim. Për me pas një përparësi psikologjike në ndeshjen e së shtunës për të cilën për Feroniklin është finale. Goli Bilalit? Shumë i mirë, pa diskutim. Edhe i Shabanit gjithashtu, po goli i Ismailit. Ismailit, se nga trova, jo të Bilalit. Ismailit, e kisha mend të Ismailit, po. Goli i ti është kryevepër, sepse është në me prekjen e parë, me pjesën e plotë të shputës, që shumicën e rasteve nuk e qëllojnë kornizën e portës, po me pjesën e plotë e ka godit, teknikisht perfekt, sepse i ka hyp topit mbi, edhe ka realizu një gol, matë mirë në karjerën e ti, sigurisht, asë tërvitje s'ka realizu kësi goli, edhe shikojni sa bukur e ka godit, sa sakt, vërtet me shiu, goli për mu ma i bukur i stinorit deri më tash. Dritonë, si keni pa Prishtinën e trajnerit Emanuel Egbo? Unë mendoj se deri në këtë ndeshje, kam thonë disa herë Prishtina sikur është penalizu për i barazimeve të shumëta, dhe më thonë është besoj një për i stinorve me rekord barazime, 15 në duket i ka këtë stinor, 16, që kogja shumë janë, dhe më thonë, 2/3 e ndeshjeve i ka barazim, nëse veç një pjesë e ty në kishme qenë fitore, sigurisht Prishtina kishme qenë një pozit krejt tjetër. Unë mendoj se Prishtina pas ndryshimeve të mëdha që ka pas në verë në aspektin e menaxhmentit të klubit, është një ekip edhe klub në reorganizim. Ky është viti i parë. Unë besoj se vitin e ardhshëm Prishtina do të ketë një paraqitje këtë tjetër. Nuk di në lidhje me trajnerin, duket se ka kontratë më të gjatë, por me sa kam informata do të ketë edhe shumë ardhje. Me të njëjtin trajner mund të bëj paraqitje tjetër Prishtina? Besoj se po, besoj se po, mu më ka pëlqy loja që ka ndërtu trajneri Egbo, po mbi gjitha besoj se Prishtinës i vynë edhe një kontingent më i pasur një lojtarve, sidomos me eksperiencë, për të kërku diçka më tepër drejt krejut kampionatit. Petrit, e keni ndaj një raste... Po, një anullim të golit për pozitë jashtë loja, anullohet goli i Shabanit, ja këtu në këtë pamje është shumë vështirë të shihet, mi për në pamje në përsëritje do të kemi se është pozitja shloj Bilali është ma i avansuar, ja do të kemi tash së shpeti pamin ma bitë se që të shiet që ka qenë jashtë që shlidhe me offside s'ka. Ma avansuar, tash do të kemi edhe vijen, do tjetë edhe vijen nga vare që... Më në kësha martë kështë të protestu që? Do të ashojmë vijen, ja, tash do tjetë edhe vijen. O po, a ma kështë edhe në titit kështë? Me pas protestu për s'ka. Që kjo offside-a? Ja, Bilali. Ama herë? Aja atje. Atja? Po, ja shetë të vijë. Qëtua? Veç po. Do më thonë, është maj avansun këmba e Bilali, do më thonë, shiet këmba që maj avansun, do më thonë, ka qenë situatë shumë ngusht, mirë po vari ka sugjeru, do më thonë, për pozitja shloj, me së dhe asistenti ka reaguar për pozitja shloj, do më thonë. Mirë, kalujem të këndeshja, Feroniki Leve Balkane, Balkane fitoj ndaj, Feroniki Leve me rezultat 0-2, këndeljen e Balkanit. Skuadrë që u rëzikua, ranga lideri, nga pozita e liderit, por kësë sërish me këto rezultatet që e rriti. Më të temi këndelje në rezultate, po në loj jo. Sepse sa e pashur ka vujtë këgja shumë për me fitu ndeshin me Feronikelin, edhe ka pas shumë raste Feronikeli. Tek sekundat e fundit të shënua goli 2, pra kishte presion është dimisht. Sigurojnë në kohën shtes, dhe mendoj që njeriu i ndeshës ishte portieri, që bëri një seri të pritjeve për të ndalë Feronikelin, që po ashtu nuk pati fatë të qëlloj edhe njerë shtyllën. Dhe kjo këndeli është bërë me ekipet që janë poshtë tabeles dhe që po luftojnë për eksistencë. Ta është do të vi seria e ndeshëve, pëthemi, kategorisë të rëndë për Balkanin, dhe të shojmë aty se sa është këndim. Se të tragoj. Dhe se do të luajmë. Me gjatë të, kalen shumë për të dëshiru, largë është nga i Balkanit që e më mësumë duke i dominu ndeshët dhe duke e zgjilë të qëshin e fitusin në pjesën e parë. Mirë, kalojmë sërështë e Petritë me një rast tjetër të kjuta kemë. Po, këtu kemi rastin ku gjyqtari akordon penalti. Po, amjet ka pasportës, dhe më thonë, ne e pamje matë mirë,
Jashtë e qo? Ja, më nashmë, është drita. Balkonit. Por shumë interesant se ja këto pi ku qëndrën, dhe më thonë e këtë sëtate ku ma analizu shumë mirë, nuk e din mbrojtë si i Ferniklit se ku do t'a vendosë këmbën e... Jashtë e qo këmbën ku ka, këmbën e djatë të majtën, dhe më thonë... Fatkesisht, kjo shkeli është aksidentale, dhe më thonë mbrojtë si shqo se si mbrojtë si ka në kontrol topin mirë, po këtë shkeli e bën aksidentale. Jo dhe këmbën. Una? E ka në kontrol topin, po jo dhe këmbën. Jo dhe këmbën e ka, po këmbën ku do t'a vendos letarin qofë se shqo? Cilën duhet me pas më në kontrol topin a këmbën. Shqo tash. Tash, këtë situat duhet me analizu shqo ku hynë kryezi jo, dhe më thonë kjo bën shkelja. Po, këto po shkelja. E shkel gjurin. A ka sos. Ku gjyqtari ka akorduar penalti. Ishte me drejt? Ja, shqo, këto zakonisht, këto situatën... Po, këmba e majtë e mbrojtësit. Po, janë situatën shumë të komplikuara, shumica e shteteve e mbështesin gjyqtarin për penalti, mirë po... Në qofë se mbrojtësi ka qëndru në këtë pozitë dhe kryezia u shtyrë në atë moment, nuk e ka po kërë që do të shkelë. Nuk ka po shkelje të qëllimshme të letarës. Ka qenë si pas jesh? Mbështetet edhe kjo penalti. Mirë, kalim të drita, që në mbështi 4 me 2. Po e në të raste kur gjyqtari nëse e bën penalti, është të bën penalti, ishtë të ka bërë. Mas 3 sekunda dhe gjyqtë. Drita mbështi 4 me 2 lirin të shojmë golat. Edhe e marim një komend nga Beni, vetëm me Beni në këtë rast, më pas e kemi një rast me Petritin të rast i penaltis me Propashticën. E ka kry detyre në drita, ka fitu ndeshën në shtëpi kundrejt një rivalit që kemi thënë, tashmë a vetë që shërben rivalve për mi marë 3 pik. Ka shënu një lojtari ri, që është promovu të drita dhe e ka gjithë ndeshën ideale Zekoja Mjadon Rastin, Meris Malici që ka shënu gol, ka debutu të drita dhe ka shënu gol një lojtarë që këtu muaj më parë kemi full për interesimin agentëve të huj për te. Edhe tash drita hynë në garen, po menoj në javën vendimtarët gjithë stinorit. Mërkurën e pretë finalja me Prishtinën, gjithë finalja e këthimit këndër Prishtinës për kupën e Kosovës dhe të shtunën e ka ndeshën finale me Balkanin. Aty nëse nuk humbet drita, ka me pas gjasa reale me fitu titullin. Nëse humbet, veç kryo dalimi i malme në raport me Balkanin. Mirë, kemi një rast me Petritin? Po, kemi një rastin e... Propashticës? Propashticës, kjo është rasti i Suarekës. Kjo tjetër. Repë që të dhënë, liga e pa. Mirë, mund të avashdujmë komentimin. Po. Ska problem. Pse kemi ndohë nga liga e parë? Po, e kemi ndohë se... Ju lutë më zhja dhe jarë për fillimit, Alshon. Po. Në kohën reale, ta shqeqojmë, mas pari në duhet në kohën reale, ja shqeqojmë momentin. Sa që po shqiet fortu? Jo, është pozicionimi i gjyqtarit, ja ku qëndrën gjyqtarit, nuk shqiet fara se në ekran, do më thonë është një pozit 20-30 metra vendos për penalti, ku nuk është penalti. Si e po? Ka boja? Ka gabu, ja shqeqojmë pa me të ndryshme, do më thonë kjo situatë është analizuar 8 minuta ka markohen varë që të analizuar. Edhe në fundu dha? E për sëri ka me të mendimi vetë. Kjo është shqeqojmë që është doja në pozit natural, ja shqeqojmë dorën ku ka. Do më thonë, nuk ka kjo kolen dorën, shqeqojmë bështet në për trupi, topi e ka godit, do më thonë kjo veç orava. Shqeqojmë si bjen letari, ja, do t'i kemi pa me këto pa me këmë dherë masë mirë nga varë, ja shqeqojmë ku i bje topi, dora do më thonë është bështet në për trupi, pozit natural, kjo duhet të bjen letari, zhatë një malë që topi hecë, kjo kush ka konsideru penalti, do më thonë ku tora është pozit natural, kapë në për trupit, nuk është të hapër, nuk zë hapsin, e vërteto që topi në drejtin portës, mirë po përsëri kjo gjyqtari ka mbetë të vendimi vetë për penalti, do më thonë këto është gabimi dy feshti gjyqtarit. U dëmtu së Suarekën në këtë rast? Bo, u dëmtu se është barazur rezultati një meni, atër... Oke. Identike si kur në ndeshën Lapi Gjiloni. Lapi Gjiloni. Lapi Gjiloni, kur kështë të dhëmë penalti. O, identike. E shikoj me varë disa minuta dhe dha penalti. Gjejt. Mirë, ka artë koha të shojmë gjirë në radhës, përkacisht javën e 3-10, të shojmë për baljet kush me kë. Zjarë. Gjiloni pret Fironikelin 74, Balkani për baljet me dritën, derbi, super derbi. Liria me Dugagjinin, Malisheva e pret Prishtinën dhe Lapi fush Kosovën. Mirë. Do të komentojmë në momentin kur të përfundojnë ndeshës. Në shumë kohë nuk bën pa e përmend që Lorgozin e bërë historinë duke fituar titullin në Bundesligë. Aktualisht nuk ka asnjë humbje të gjitha garat. Për marim nga një mendim të mesafirve, se këne pa gjithë këtë arritje. Po fillojmë me dritonin nga gjithë nga një komend shkurë se jemi këtë në fundë.
është një sukses, sigurisht që asë nëndrat më të mira se kanë mendu. Asë drejtus... Nëse është gjaka, po jo vetëm si shënus, po është me sushurë me pasimet sakta më i mirë të rapimin më të madhë, dhe më thonë... Që i bje më i mirë më të madhë, ja, që i ka të kalu me në Bundesligë dhe në gjithë Evropën. Sigurisht se faktori gjaka ka qenë determinus, besoj, për suksesin e arritën të Leverkusenit. Duket se trajneri spanjëll vërtet e ka pa ku është mungesa ma e ma dhe cili lojtari kryjnë mas mirë t'i punë pozitën që ka nevoj më stepërmi. Edhe suksesi duket se ka qeni garantum për me këtë produktivitet ka shtë madhë fështirë se ka mendu dikësh. Qave Alonso e ka zhjetë gjakën si sozjen e ti në fushë. Lojtari tipi t'il ka qenë edhe vetë Alonso. Kjellë Arsenalin me fitu titull me Leverkusenin, Arsenalin përsa i këmë bjesat. Edhe lam të mirë. Zdijet, ka në ndë atjet. Po është knatsie madhe. Po pas dijet. Knatsie madhe me po kështu një shqiptarë duke më rikë të nivele. Dhe në kjuna ka bo krenarë, nuk diskutohet ajo. Ta në kohën, po sidomos kjo është krya rritja ati jetësore, sepse është bu kampionin një prej liga. Edhe qka që e thoti, pasimet mas shumë ti në Evropë ka në pjesën e tretë fushës që e ka kalu edhe Krosin edhe Modricin. Randa. Me sushën, De Bruyne e kështu më rrallë. Fantastike. Fantastike. No comment. Pati fjesta atje dhe në rrugët e qytetit. Arlend, si e ke pa? Ka qenë knatësi për mu me pa një skuadër që ndalë dominimin e Bayernit në Gjermani dhe knatësi e dy fyrst me pa që një shqiptare vitën titullin e kampionit dhe është një prej lojtarëve më të mirë për më stën kryesori. Ja arrit me ledzu titujt gazetave edhe pse tregove që ke qenë u themë. Po, e kam se jam interesu shumë, zepse ishte headlines në gjitha mediumet. Qa shkruhej cila të ishin titujt? Hera parë një histori që Bayer Leverkusen e fiton normalisht që kjo du t'ja motiv shumë për me vazhdu edhe në Europa League sepse është në garë a fitu vëtë se ndeshë në garë me West Hamin është, apo? Dhe në finalit të kupës kupës, po me West Hamin në bëjt triplet pra do t'ja shumë motiv besoj për me fitu tripletën në tripletën e se kjo me Europa League me Champions nëmërohet ma fort kështu, po do tjetë një triplet. Manuel, sot nuk ishin shita aspirina, por ha pa minale emocionet. Po, të e po që Bayeri është ajo kompanija farmaceutike. Kita, për Gjokën dhe Qavi. Qavi Alonso. Oshë një atësive qanë për Gjokën, edhepse nuk është hera po që neve në bon krenor, përshkak se kjo vazhdimisht për i momenti ku ka qenë të morsa të rejat të Zvicra me shashirin e detash, do më thonë gjithë mund ka vazhdu. Kampion bote u 17? U 17, ka qenë ajo filimi i këti lejtare. E Dani Ryze? Ka vazhdu me nabo kërënar gjithë mund. Mirë për mu është e jashtë zakonçme mënyra e odheqjes edhe mënyra lojës të Xabi Alonsos. E din qëfa situatë ka mollive kësenin vjetë edhe në qëfa nivele ka dërgu. Ndërsa si vjetë me 2-3 transfere, njënën për tyre Gjakën, ka rritë që me e imponu lojën e ti nda gjdo kondeshtore, me një formacion cilën unë besoj që është me një nditje, cila unë besoj që është formacionit tardmes, cilën shumë e pelqaja zakonishtumë, 3-4-3, me një dominim total gjitha ndesheve, pa marë pa asysha ka lujtë në Evropë, a ka lujtë Gjermani, a ku ka lujtë, e ka imponu mënyrën edhe strategjin e lojës vetë, si momenti ku e ka postupin, ashtu edhe ku nuk e ka postupin, ka qenë jazë, kanë që mështu që për mu mbetet një arritje shumë e madhe dhe një interes shumë i madhe imi me për cilë mënyrën se si po zhvillon lojën. Gjitha është ta me plëcu që Leverkusen 5 herë ka qenë nën kampion i Gjermanisë, për i 96 dhe i 2010, edhe ka shumë gjasat ma që të shënoj vërtet rekordin e gjitha kohënav që të përfundoj stinurin pas një humbje, këto 4-5 javët e fundit që kanë betë. Sëkt. Okej, ka që këshim kohë, fanëndirët shumë. Fanëndirët, Ben. Në si. Bashkëshimi të djelen tjetër. Natër e mirë.